shumë keq që nuk është ndërtuar mbi atë bazë për të edhe pse natyrisht. Atje Nuri Dinovën bukur kombinatë me Jamison, provon nga kjo distancë. Jamison në një pozitë mjaft të vështirë realizon tre. Plus 16 në favor të ekipit turk. Bukur atje nga Jamison Myers, basketbolisti amerikan e Prishtinës, duket se ka tek kaluar atë problemin. Smokun nga kjo sfar pushje dhe po duket se ka te kaluar mirë, realizon pik. Që në pjesën e parë bukur atje nga Jamison, asistemi Denisha Show realizon. Gjaraj bukur atje për Jamison Myers, 4 pik në këto fillim të periudës së dytë. E që e kalamaj. Se ka te kaluar atë problemin, bukur atje çfarë pasimi nga Enisa Kame. Në kuadër të grupeve të ekipit të Sparta dhe këtë, dy fitore ka edhe ekipit tjetër rus në këtë grup, MBA e Moskës, kam poshtër sondë. Irma Konjusha, 16 pik gjatë pjesës të parë, realizon atje pikët e para në pjesën e dytë. Jamison Myers jo i zakon shumë mirë, po e kum përcjellë dhe takimin e kaluar edhe një atje të shënimi saj. Efikasitet. Një mundësi e mirë nga Jamison Myers ta përmirësoj gabimin dhe bën. Ashtu me të vjeqarja si vjetë po debuton në kupën FIBA Eurocup, realizon në Jamison dhe sporteve këtu ku përzhvillohet pjesa e dytë e ndeshjes ndërmjet Mabetek Prishtinës dhe skuadrës ruse Sparta NK. Fillim i mirë, një begati Thomas Tuk vetë lojës basketbolit. Bukur atje nga Jamison Myers. Unë e përthem që sistemi saj provon atje Nisa Kamerulli, buko pa tjetër e ekipi Prishtinas. Une bukur, shumë mirë shmangët atje Irma Konjusha. Vetëm edhe 3 sekonda, edhe 3 sekonda. Tentoj atje në pozitë të vështirë dhe përmirëson atje Jamison Myers. Rëdhë një 67. Jamison Buko në fazën e sulmit. Shënim e ban pikën e parë të Universitetit Mabetek Prishtinës, dikur Universitetit.
e realizuar nga Jamison Myers, e cila bën pas pik të saj deri më tani. Shumë bukur. Çfarë blokade? Ndoshta Çerekun. Loja do të ishte shumë e barabartë dhe më interesante. Mirë po nuk është se bëjnë këto kalkulime, sigurisht trajnerët. Bukur atje blok. E Prishtinës në gara ndërkombëtare do t'i ketë edhe tri të tjera. Me njerë javën tjetër ekipi Prishtinës në këtë palesë do t'a pret ekipin lider të grupit.